Gjykata e Kavajës, që tashmë komandohet nga koka e korrupsionit Luan Lusha, në shkelje të rënde të hapur të kodit të procedurës penale, ka dhënë provën e radhës se vazhdon të jetë pal interesi me krimin e jo me qytetarët që dëmtohen. Para 10 ditësh, në mes të qytetit të Kavajës, biznesmeni me financa të mbledhura gjatë punëve që ka bërë në Itali, Rizan Aliu, 45 vjeç, ka masakruar komshiun e tij 60 vjeçar, besnik Çelmeta. Motivi që nxiti Aliun për të sulmuar komshiun ishte I lehtë. Ndërsa dhunimi ishte I rënd, deri masakri me thike mjetet të tjera të forta në kokë që referuar pamjeve në video, duke qardazi se kemi të bëjmë tentativ për vrasje. Ky rast nuk është konsideruar plagosi e rënd nga gjykata e Kavajës, por rrahje e thjesht dhe përdhunuesi Rizan Aliu ka vendosur 60 ditë paraburgim, derisa të bëhet ekspertiza mjekoligjore. Kodi I procedurës penale parashikon që vetëm fakti se plagosia është bërë me thike me paramendim, dhe autori është I skeduar për punë të tjera dhe I është fshehur drejtësisë prej 8 ditësh, detyron masën burg pa fat deri në gjykim. Së dyti, rasti në fjalë është faktuar nga mjekët me provë konkrete dëmtimi të rënd fizik me thik në kokë, që është pjesa kryesore jetike e njeriu. Së treti, po sipas kodit të procedurës penale, për krime të tilla të dukshme, pa nevojë hetime të ndërvarura komplekse, gjykata nuk mund të japë paraburgim, por vetëm burg pa fat, sepse krimi është I konfirmuar e duhet gjykuar për mas dënimi. Por edhe nëse do kishte provë fizike mjekësore që kërkon ekspertim deri te ADN-s, koha e paraburgimit mund të jepet më tepër se 15 ditë izolim, sepse kaq është afati sipas ligjit. Mirpo në gjykatën e Kavajës vazhdon të punohet me kodin e pazareve në favor të krimit, dhe lënia 60 ditë paraburgime masakruesit Rizan Aliu për gjoja bërje ekspertize është tentativë për ta futur në kanale padrejtësie nëpërmjet gjykatës së apelit, pasi ekspertiza mjekoligjore për dëmtime fizike ka afat detyrues 5 ditë. Mjekët e urgjencës dhe spitalit të Kavajës kanë përcaktuar se plagosia është e rënd, pa çka se 60 vjeçari ka dalë nga rreziku për jetën, ndërsa ustallarët e gjykatës Kavaj, të gjithë me toka, troje, vila, makina e biznese VIP. Ndoshta mendimin me 60 ditë paraburgim e kanë menduar si skem lirimi, nga që klienti në këtë rast nuk është I të sfarash. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.